Disa qytetarë në Tiranë u mblodhën në një tubim pro-Palestinës. Gjashtë shoqata u organizuan në sheshin Skënderbej me pankarta në duar ku shprehen solidaritet në Palestinën që është në luftë me Izraelin dhe kërkojnë paqe. Në Tiranë u zhvillua para ditën e sotme një tubim kundër luftës së Izraelit në Gaza dhe në mbështetje të Palestinës. Pjesëmarrësit u mblodhën në sheshin Skënderbej me pankarta kundër luftës dhe vrasjes së njerëzve të pafajshëm në Gaza. Ata tentuan të marshonin përmes bulevardit drejt sheshit Nën Tereza, por nuk u lejuan nga policia. Ky është marshimi i dytë pro-Palestinës që zhvillohet në Tiranë, ndërkohë që tubime të tilla janë mbajtur në kryeqytete të tjera të botës, nga Europa në SBA. Teksa mbushen 30 ditë nga nisja e konfliktit përgjakshëm mes Hamasit dhe Izraelit, mijëra civil janë mbrarë në Gaza, nga të cilët një pjesë shumë e madhe janë fëmijë.